Miq, ju përshëndes, jemi në Memaliaj. Zotëri, ju përshëndes. Si jeni? Gazetar nga kanali Pisk. Do na nxjerrë një fotografi. Po, të nxjerrim video, një video, ha, tulem aty, s'ka nevojë aty. Ha, të lumsha. Je. Unë e paragjikova që situata, thash do mërziteni kur ju pyes. Ne po thoshin. Na kënaq. Që s'ka ardhur njeri, ë? Na bëre qefi. Do na thoni diçka për Memaliajn. Ç'a bëhet Memaliaj? Si është jeta? Memalia si e shikoja si është. Ta kthej kështu tani. Memalia Ta kthej kështu, ja. Kemi një aktivitet, domethënë sot është çelja e sezonit, ë? Po, që sezoni. Memalia është qyteti i mirë, i bukur, qyteti i vogël i minatorit. Po s'ka popullsi. Kanë ikur njerëz të gjithë, tani si shikon, kanë ngelur pallatet ja. Bosh. Bosh, ë? Bosh, bosh. Unë dy në ata, kjo është bërë. Unë në fakt nuk doja ta thoja vet, nuk doja ta thoja vet, por shumë mirë që e thoni ju, domethënë. Plot para më shumë na kuadro Sa vite ka që nuk ka, domethënë, qytetar, që nuk ka njerëz, ose që kanë filluar të largohen? Që na në dhjeta e tu që ashtu. Demokracia? U fut demokracia, o ikën njerëzit. Ikën njerëzit. Do ikën njerëzit se u prishën fabrikat. Ka rënd, U prishën minierat. Qa U fa... prishën të tëra ato të. Ne kemi gurë, I shitën armët, jemi pa ushtrine. Po, nuk e. Ai që kemi, ai zoti që e prishi, i prisht mendje kokës atyre. Kush është ai? A ka Ai emër? që ka prishur. Kush është ai? Ai Keni që i shiti, ata që i shitën. a keni emër ju si ndoshta Jo. unë jam më i vogël edhe S'kam e bë, unë e di që u prish, u shit të armatimi, u sa fabrika ka pas Memaliaj? Memalia ka para su fabrikën e qymyrit. Qymyrit? Po tjetër? Ka Po, pas tjetër? Edhe miniera qymyrit. Edhe miniera. Fosfori. Fosfori. Fosfor, minier fosfor. Ju vetë çfarë profesioni keni pasur? Çfarë keni punuar? Minator. Në minier. Po. Po ju? Miner, Miner. miner, miner. Të tre? Miner. Sa vite? A, në ka bajnë. Kemi në 10 vjet, na 12 vjet, na 18 38 vjet. Na 18 vjet pas marrë pension. Pa dogan fare. ka. Pension nuk më i vjet. Nuk ju vlerëson pensionin? Ju nuk jeni të kënaqur. Statusin e minatorit, s'na i dhanë. Ti kur je në Tiranë? Po, në Tiranë, Tiranë. Po ti kjo është i vizionit plus apo? Jo, Pisk, Pisk. Në YouTube, Pisk. Siç është puna? A është puna Pisk apo jo? A është Pisk? Pisk, Pisk ka është puna apo jo? A, sa ka më Pisk apo jo? Ore, puna është si të zbërthejmë ne këtë Piskun. Si të zbërthejmë këtë situatën. Ja, shikoj e shkruaj Po tani. miku im. Tarasa është 5 pont. Dje shiu, në kati 5 e vje katë parë. Ja e shikoj një, shikoj se ja tarasa. Shikoj. Po. Pallatet. Pallatet, s'ka fare izolim, nuk kanë izolim, nuk kanë izolim. Po? S'ka izolim, ka Po marruar. ndaj bëjnë ato tonat, kanë bërë një pjesë, dy pallate tona atje, si kanë bërë. Edhe s'po vë dorë, thoshte do bëj këto shtëpi që u ka rënë çatit. Po të paktën kështu, aktivitete kështu për të kënaqur keni, apo jo? Aktivitete A, për këtë Po falë, atë keni nevojë për për këtë. këtë falë nuk Mosha ka jon, Kryetari ju mosha harë, jon mirë është. na ka kënaqur më këtë të. Po mirë, ju e keni shpreh shqetësimin tuaj te kryetari që ti thoni A ore. s'kemi punë fare me S'keni fare me politikë. Kryetari këto këto i ka firma. I ka firma, nuk Ka po që kryetari këto. Ja, i ka ngelur. Këto i ka firma. Po rinia, ku është rinia? Ku ka shkuar rinia? Ja, Ka rini jepu ne. jashtë shtetit. Ne jemi rini. Jo. A keni bune Kategoria 3 ka Na i kalçeto në gjuhë keni luajtur unë kështu, jo. jo. Futboll kemi. Na mirret mend atje nuk Me ç'a merreni tani? Me ç'a mbahet? Ju thatë që minierat janë prish domethënë. Pension, ne jemi pensionistë. Ju po për sa i përket Memalijet, me ç'a mbahet? Fabrikat minierat nuk ka. Sot ç'a ka? Ç'a prodhon Memalia sot? Asgjë. Vetëm me fuqinë tonë mbajmë ne. Memalia s'ka. Që punojmë hamë. Ne kemi vëzhyra në Përpiqemi kuadër që na të bëjmë. Po ç'a punoni? Qa do punojmë? Ç'a punoni? Ju që jeni më i riu, ç'a punoni ju? Mirë jam, unë. Më i riu jeni. Po, Shofer 40 vjet. ka punuar 40 shpejt, vite ka shofer. punuar. Kjo ka që shofer në Ka autobus. punuar. Miner. Tani, punoj që kemi fuqin me Ore, të. kami tani në këtë moshë ku jeni, a pendoni që i keni shërbyer këtij vendi, që i keni punuar miniera dhe në... Ë? Po po kujt, për çfarë i keni shërbyer kur s'ju vlerësohet, po, s'keni marrë gjë. Sa na Për ka ti- vajtu dje sa rke, po nuk S'kemi kemi marrë të gjë. ardhur fare. Nuk keni të ardhur, Ne s'kemi të marrë një pension 170.000 lekë. Mbahet shtëpia me atë. Çfarë marrë shtëpia? Jemi shumë në hall të madh. Përpiqemi, po nuk dirim gjë. Ore, përveç kësaj që nuk vlerësoheni nga ana e pensionit, po sot ai shërbim që keni bërë ju atëherë, kujt po ja vlen mëse ju sot nuk përveç vlerësimit, po s'keni as rini, ku për çfarë keni bërë domethënë? Jo, fëmija, gjithë. Ore, po u prishën fabrika, ç'do bënim, ku do vini fëmijët e mi? Si thoj ti të rrite këtu? A mendoj se ai ka faj prishi politika pa futur me po, ngjyra? qa është? Politika- Po politika po e bën llumpe edhe sot. Po. Qa e quan ti? Politika po bën dërmën. Po s'ka punë të re. Çka kanë gjë të bukur që ta mbyllin? Çka kanë gjë të bukur? Kanë gjë të mirë, gjë të mirë. S'ka si gjë të bukur, ne gëzojmë të kemi shëndet sa më mirë. Shëndet keni, shëndet keni. Keni jetë gjatë, të keni shëndet. Edhe të përpiqemi vetë. Falenderoj shumë dhe do të thoja që uroj që të bëhet më mirë apo Që erdhe na shumë shumë kamere erdhën këtu vetëm ti ke ardhur. Vetëm unë erdha që fola. Edhe unë e pa gjykova thash do do na flisni keq, do se atë në Tiranë edhe më rrafi nga herë. Sa sa mirë, sa keq. Po, jo, jo, për realitetin, realitetin. Ja shkon me si që kanë që kanë me shkopa këto kjo rinia. Kjo rinia këtë që nga me shkopa, mos na hyn ai me shkop. Kështu do. Ja, ja, Tu mos ke frikë fare. Do futeni ju për mua, më kënd e mani, ha? Faleminderit, keni jetë shëndet. Nuk janë aq me valiotët që të godisin njëri. Nuk e dasin. Jo si bëj shaka, bëj shaka. Ja iku po. Zotëri, ju përshëndes. Si jeni? Si e kaloni? Ata ishin shumë të lumtur për jetën këtu në Memaliaj. Ju jeni jeni të kënaqur me jetën që bëni këtu? Po shumë të kënaqur jemi. Ha? Të kënaqur jemi me 150.000 lekë, 170.000 lekë pension. Jemi të kënaqur shumë. Për ça shërbejnë 150.000 lekë domethënë? Për ça dalin? Për domate. 150.000 lekë janë vetëm për ilaçe. Ha. Ato Po. s'ka asgjë tjetër, ja këto janë. Për shembull për masazh me shku kështu për me bë masazhe. Edhe s'ka jemi marrë me një kilo domate. Për jetë nate, gjëra të tilla. Edhe s'ka jemi marrë domate. Ne jemi të kënaqur me pushtetin vendor këtu. po Jeni të kënaqur me Të pushtetin pak kënaqur me pushtetin qendror. Po. E ka fajin pushteti qendror mendoni ju? Që ka fajin për ne pensionistët e kam flas për ne shtresën e e tretë. Ju rinia që jeni këtu për shembull, çfarë bëni ju që Po, kontribuoni? rini jemi ne. Po, rinia. Nuk kemi rininë. Ja, shikoj çfarë bëjmë. Ne jemi të Ja, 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 drejt këto. Nuk kemi rininë. Ça ça kontributi po jeni ju për për shoqëri? Të intervistë të përtallur bythën me ne. Jo, s'po tallem tani, jo, unë po them formë satire, po them formë satire që nuk ka rini, do në? Pra, ku është rinia? Ku është rinia? Rinia ka iku, ka iku. Vetëm kalamaj ka dhe këta kalamaj të tëra. Nga ja dja, nga ja dja. Unë unë nga Lushnja. Qa ta ti? Apo ti jetë? Tallët, tallët. Unë nga Shtëpi në shtëpi merr trene. Jo, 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 ha, më thuj, më thuj, më thuj, çfarë më thuj? Po zotri, ti ka çka kontributi do nga ne tash? Po. Ne kemi dhe kontribut, Po. a kontribut kemi dhe sa ne dinim, na shi neve jemi pensionistë dhe na kanë kanë nxjerr jashtë lojë. Po. Në jashtë teme. Nuk do t'ja di njeri fare për neve. Fare për pensionistët. Çka ke? Bau! Hajde gëzuar, hajde gëzuar. Tani gëzuar, gëzuar. Tani për kontributin që ke dhënë, a a ndjehesh i vlerësuar? Jo, Për jo, kontributin? fare, fare, fare. fare, fare, fare. Sa e ke pensionin sot? Pensioni, jo pensioni. Tre gjysmë. Tre 25 vjet minier. Po. Ta fort. Ky pasi më shumë se gjithë. Sa pa, sa kanë këto të tre këto Ka ke qenë pas minier, vetë. ka qenë minier, tha, ka qenë jashtë, ka Po, qenë minier. çoban, çoban me bakti ka qenë. O, fillon direkt me kështu. Kurdo, Po, po për ë, e fol. fabrikat, ku janë fabrikat sot? Në çfarë mbahet sot Memaliaj për shembull? Çfarë prodhohet sot Memaliaj? Memaliaj asgjë vetëm me arvjosën. Me vjosën, me vjosën. E ujnë edhe vjosën po, Me vjosën. edhe vjosën po e marrin. Edhe vjosën po e marrin. Prodhojmë lesh, lesh. Lesh, lesh, lesh në currit. Vaskë currit. Ti ti po tallë me ne. Jo, Po tallë me ne, rira. jo, unë e asnjëherë. Po zotri, po po tallem unë zotri jo. Jo, asnjëherë, po tallem unë jo. Fabrika e prishi Saliu dhe ka lënë rrotën tashti. Ja po si. Po zotri. Ha, na na. Deli bukur ai po të zgjidh. Po di na një herë ai ditë tjetër, jo sot. Jo sot, pse je je Po dil. Po sot marr rruga mua. Unë sot e mora vesh pas ka një qytet mirë Memaliaj. Ka ardhur një herë apo s'ka ardhur? Jo, s'ka marrë hera Edi parë. Rama tha unë herë parë këti Memaliaj, nuk e dija se ishe fare Memaliaj. Tha, s'kishe ardhur fare kote para. Po si ka mundësi? Kështu ka qenë Memaliaj për herë, ku është rinia këtu? Ku është rinia? Rinia, o, rinia ka qenë para këtorti që ishin 15 autobusa që shpinte dhe i bien tash e vajti. Po tani ku janë? Zero. Ku janë? Tash e kanë ikur. Ku kanë shkuar? Gjermania mua kanë ikur nga familja 10 veta. 10 Nga veta. familja mua. Ka ikur vajza, Po për- djali të për martuar, çfarë? kanë lindur. Për çfarë arsye kanë ikur? Nuk bëhet kjo, nuk kalon. Nuk ka. Ja, ja. Si? Na ka lënë rrugët këtu them. Nuk bëhet, nuk. Fëmijët i mori Evropa. Qa se s'ka qa dani? E keqe. Qa dani? Po ju, ju mendoni se kanë nga e keqe që është e keqja këtu apo për një jetë më të mirë? Se politika justifikon që thotë për një jetë më të mirë. Për të mirë, pa dja, pa dja, ka në kashtë, se Ani s'ka. kur nga papunësia fare. Nga papunësia, pra. Kur vetë kur kam ikur vetë kam emigruar. Dolla në pension në 95 kam emigruar. Po do vi prapë unë se ju paskin vetëm për të folur. Atje në Tiranë më rrafin mu. Nuk kam qenë në Rodos, 10 vjet në Rodos. Në Rodos, në Rodos ku Po, filloi. po, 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 po. Ku më pyesi grekët që në Rodos ka vajtur neve, the nga vajte ti. Andej shket tjetër. Pra, Ishte atje ku nuk ishin shku grekët, ke shku ti. Po, po, atje prandaj. Sa vite ke punuar atje? Atje nga 95-a deri 2011. 15 vjet, 16 vjet. Si është, atje vlerësohet më shumë ai që punon ndryshe me Shqipërinë po? Po, po, më, më mirë nga neve ishte, më lart nga neve. A keni kërkesë në në gjë kështu? Jo për mua, se unë unë këtë që kam dorë mbaj. Për për qeverinë, për për pushtetin, a keni në për pushtetin qendror, jo lokalin. Po, ta ngre pensionet. Nëse me këto pensione nuk nuk shtyhet. Mishi ka vajtur 15.000, djathi ka vajtur... A vajsh po s'ke frikë isha. A more si. Ju i bëni ato lajme të ditë për ditë, u ngrin pensionet. A, bravo. U bën 200. Jo, i bëjnë ato, ato tjerë. I bëjnë ato tjerë. Ato mos i quani fare. Ato janë budallëqet e gazetarëve. Ato, a. Ditë për ditë u ngrit pensionet 200. Po. Po se ku ngrit? Se ku ngrit desht. Desht. Bravo që thu realitetin. Jo tjere. Kërkojmë rotacion politik. Rotacion. 900 sa? 33. E, ajo duhet. E realisht se u ka bo, ka kthy si komunizëm. Duhet të bëjmë komunizëm pra për herë dytë. Jep çik një dokumenti që po na merr kështu se e Po, ja ta jap unë tani. Po ta jap se me që ma kërkove live dhe ta jap tani. Komunisti janë dhe këta të djathtët, po Po, sikur janë gjithë, çik po. me kanë hyrë çik në Ja për të jap zotërisë dokumentin e gazetarit, se se beson. Në kë stacion je? Unë jam i pavarur zotëri, jam kanali Pisk. Siç është puna, siç është puna Pisk, prit. Po jam atë se s'di. Quhet kanali Pisk, siç është puna. A është puna Pisk sipas teje për shembull? A është Pisk situata puna, gjendja ku ndodhen shqiptarët Shqipëria? Pisk apo pisk? Pisk, pisk, se pis është? Apo? E, keni jetë është mirë. Keni mirë, faleminderit. Ja kalojmë ke brezi. Përshëndetje juaj, përshëndetje juaj. Si jeni? Mirë, si. Si e kaloni? Me çuna du kemi dorë letra më vonë. Çfarë luajmë? Çfarë loje të bëjmë pastaj? Po them që me çuna do bëjmë lojë kalçeto. A jeni për kalçeto pas? Si është? Që është kalçeto? Kalçeto. Kalçeto, po. E, ta marr, mi i thua. Po po, të luajm kalçeto, të luajm kalçeto. Apo, Bore, a? bore. Çfarë roli të luash? Sulmues, mbrojtës, portier? Me shmë... Unë jam portier. U jam vi nga kanali Pisk në YouTube. A mendoni ju se puna është Pisk me Maliaj? Që është? A është puna Pisk? Pisk. A do, e din çfarë është Pisk apo jo? E shtruar. Pisk, nyje, lëmsh. Po. Apo jo? Ore, ashtu është. Ashtu është? Po ashtu pse? Po po pse? Kjo është arsyeja. Prandaj kam ardhur, ta di. Ore, përse është pisk? Sipas jush, këtu në Memaliaj, pse është pisk? Unë po pyes. Jo, nuk, Nuk është pisk, a? Jo, nuk është pisk. Jo, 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 jo. Po çfarë pisk? Ne këtu jetoj mirë. Ne po po. Ja. Ja. Mosha. Të tre kemi punuar minierë. Po po gjithë minierë keni punuar këtu. Qa minierë? Minierë. E qymyrit. Qymyrit. Mhm. Minierë, minierë Memaliaj të jipte 450.000 ton në vit. Mhm. Po sot funksionon miniera? Është 600 metër në nivelin e detit. Ah. Nuk funksionon. Janë mbyllur gjitha. Nuk, sa vite ka që është mbyllur? Po vajti 35 vjet. 35 vite. Ja, demokracia. Kush e mbylli këtë më? Demokracia. Demokracia. I la njerëzit të rrugës. Prandaj thuti që je më mirë sot, se je pushim i rehatën. Nuk të rrish punosh edhe minierë. Sa vite ke punu minierë? Sa vite ke punu minierë? 18 vjet. 18 vite. Po ju? 27. 27? 35. Oho. Edhe, Po ti jo? Edhe marrë 200, 200, 150, fare. Jeni të kënaqur me vlerësimin që keni sot për këtë kontribut që keni dhënë për për vendin tuaj? Asnjëherë. Asnjëherë. Nuk po e vlerësoj. S'ma ka dhënë statusin. As Që se ta i jep statusin. Kur nxori statusin e majta, kishte shumë i votash. Edhe 17 ishin, 77 ishin kundër, 17 ishin pro. Në status. Turp, turp të këtë, turp. Po sot çka ka, çka ka ose si jeton domethënë, me çka ushqehet sot Memaliaj? Dikur thatë që me minierën, po sot, me çka mbaheni ju domethënë? Çka punësh bëni? Por ju në rregull, po flas qytetin në tërësi domethënë. Çka ka? Ka bujqësi, a ka diçka me Vjosën për shembull, ku di unë me turizmin a? Oh, jo, s'ka. Oh, është, është bërë nga bashkia, është bërë punë shumë e madhe këtu. Pastërti në kulm. Po, okay, pastërti po s'ne s'ushqehemi dot me pastërti. Jo, pastërtia shumë shumë e rregullt. Në rregull. Po. Po për për të jetuar, për të nxjerrë bukën e përditshme. Kurse neve që jemi ne ashtu, kemi që pensionet më të ngritura Ah. neve. Se fëmijë s'kemi me plakën e Po, shtëpi. po. Ku janë rinia sot? Rinia nëpër botë. Nëpër botë. Për çfarë arsye kanë ikur për një jetë më të mirë apo për shkak se këtu nuk ka mundësira? Kanë ikur se u mbyllën me uzina, me fabrika, me tëra. Po të ishin ato, nuk, nuk i ke gjithë rinia të ande. S'ka punë, s'ka punë. S'ka punë. Nuk ka punë. Ndaj, u mbyllën. Tëra, fabrika. Për ta mbyllur tani, a mendoni se është faj në përgjithësi pa u futur nëpër ngjyra dhe emra politik? A, a mendoni se është faj i politikave që janë prishur me njëra dhe nuk po krijojnë hapësira për të? Politika ka çmendur njerëzit të gjithë popullin. Kush? Politika. Politika. Ka çmendur të tërë popullin. E saktë. Ata ata janë batakçi. Batakçi. Ja, ja, ja. S'mendoj fare, flasin në emër të popullit, pa asgjë s'bën për popullin. Kur në kurs, vi, edhe deputetët vinë e marrin në Po mirë, zotëri. e mes e sheh Si ka deputetët. mundësi që ne nuk jemi të bashkuar? E themi këtë një zëri, e themi në një zë, po aq se fuqi kemi. Ne aq fuqi kemi. Ka sindikata. s'ka sindikata. Sindikatat janë mbyllur. Ka pasur më parë? Ka pasur sindikata... Kalaja. Gzim Kalaja, E ai tjetër. ai tjetër, të dy ata u dha në një, në një hotel. Edhe I vuall në hotelet. që i Saliu. vuall. Po thoj i vuall në hotelet. E ja. Jo, u dha, u dha Ashata. Saliu. u dha Ai që janë politike në Saliu. Saliu, një njeri që hap, u hapën depot ushtarake, Nuk kemi sindikatë fare. Po të kishte të ishte më ndryshe. hapen depot Po se ushtarake. bëjmë dot vetë ne për shembull këtë gjë? Nuk bëhet vetë. Në botë, hapen depot ushtarake. Po kjo situata me Vjosën, çfarë është kjo situata që diskutohet? Që është me, po, po, do dy do dale bukur. Do dale bukur. Do dalë e bukur. Po. Jeni pro projektit që flitet? Po, re, po, Po. po, po, është gjë. Po ju zotëri jeni pro Qa? projektit Vjosës? Nuk di ndonjë projekt. Na nuk e di. Po ju? Nuk kam dëgjuar, po si Po për këto aktivitetet që po për çeljen e sezonit ë, veror, Shumë si? mirë. Po, Jeni pro që duhet të organizohen, Po, të kënaqen, të argëtohen njerëzit? është gjë e bukur, gjë e bukur. Po nëse ne jemi një Po po është. Është gjë e bukur. Tani një po. Hajt, ju përshëndes. Përshëndesim gjithë ata që na ndjekin, të jeni mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shëndet keq, mira për dritë dhe mirë. Hajde, ju zoti, të jeni mirë, të keni jetë e shëndet. Ju pafshim, gjithë mirë. E, realisht jam kënaq me Malie, se prisja, do të thënë njerëz qytetar, dashur dhe vetmençur. A gëzuar, gëzuar, ju përshëndes, keni jetë e shëndet, ju pafshim.